e bukura si diamant, leksioni i Limit. Në një nga ato momente kur shtëpia e Big Brotherit duke e qet vetëm në sipërfaqe, Limi u ul në mes të dhomës së ndenjes dhe, pa e kërkuar vëmendjen me zë të lartë, e mori atë natyrshëm. Vajzat u afruan njëra pas tjetrës. Disa nga kureshtja, disa nga zakoni, disa sepse e dinin që kur Limi fliste, nuk fliste kot. Nuk ishte ligjërat loje. Ishte diçka tjetër. Një mendim që kishte kohë që i sillej në mendje, ai nuk po i shite si konkurrente. As si publiku i kamerave. I shite si gra. Si energji të ndryshme. Si pasqyra të një bote që shpesh e ngatëron të bukurën me të shtrenjtën dhe të shtrenjtën me të rrallën. E dini çka është e bukura? Filloi ai me një zë të qetë, por të sigurt, jo ajo që shitet. Jo ajo që blihet. Jo ajo që serviret për me u pëlqyer. Vajzat heshtën. Disa buzëqeshën lehtë. Disa u kryqëzuan në mendime. Limi vazhdoi, e bukura është si diamanti. Këtu ndaloi pak. Si për me i lanë fjalët me ra vetë, diamanti nuk ka treg të zakonshëm. Nuk shitet në çdo cep. Nuk e mban kushto. Dhe nuk ka çmim fiks. Sepse vlera e tij nuk matet me para, por me rrallësi. Ai ngriti pak dorën, sikur po mbante diçka imagjinare mes gishtave. Diamantin nuk e blen kush ka lek. E mban kush ka fuqi. Kush ka përgjegjësi. Kush di me e ruajt. Në atë moment, disa nga vajzat e ndjen që fjalët nuk ishin thjesht metaforë. Ishin pasqyrë, e bukura e vërtet, vazhdoi ai, nuk ka çmim. Sepse po t'i vihet çmim, e ke ul. E ke shit. E ke ba mall. E bukura e vërtet është për mbretër. Dikush qeshi lehtë, dikush ngriti vetullat. Por Limi nuk po fliste për kurora e frone. Mbret nuk është ai që sundon të tjerët, tha ai, por ai që sundon veten. Ai që nuk trembet prej vlerës së një gruaje. Ai që nuk ka nevojë me e ul për me u ndje më i nalt. Ai i shikoi një nga një. Pa përjashtim. Pa gjykim. Por me pesh, diamanti nuk bërtet që është diamant. Ai rri. Dhe kush e di, e di. Në atë çast, shtëpia dukej sikur ishte larguar. Kamerat ishin aty, por fjalët kishin dalë përtej lojës. Sepse Limi po fliste për diçka që kjo shtëpi e provon çdo ditë, vlerën, konkurrencën, krahasimin. Shumë njerëz e ngatërojnë bukurinë me vëmendjen, tha ai, por vëmendja është e lirë. Bukuria jo. Ai foli për gratë që përpiqen me u duk dhe për ato që thjesht janë. Për dallimin mes asaj që shkëlqen për një moment dhe asaj që mbetet. Për faktin që diamanti nuk humbet vlerë edhe kur rri në errësirë. Ka gra që janë diamant, tha ai, por jetojnë në vende ku kërkohet qelç. Dhe pastaj u thonë, pse nuk shkëlqen si të tjerat? Fjalët ranë. Sepse ishin të vërteta, e bukura nuk ka treg, e përsëriti, nuk ka çmim. Dhe nuk është për këdo. Ai ndaloi dhe shtoi, jo sepse është arrogante, por sepse është e shtrenjtë për t'u mbajtur. Sepse diamanti kërkon durim. Kujdes. Një dorë që nuk dridhet. Një sy që nuk e shikon si pronë, por si përgjegjësi. Në fund, Limi nuk dha këshilla. Nuk tha çfarë duhet bërë. Ai vetëm hodhi një mendim në mes të dhomës, si një diamant në tavolinë, dhe secila prej vajzave e mori ndryshe. Dikush e pa si kompliment, dikush si paralajmërim, dikush si pasqyrë, por një gjë ishte e sigurt, pas atij momenti, fjala e bukur nuk kishte më të njëjtin kuptim. Sepse e bukura që krahasohet me diamant nuk kërkon duar trokitje, ajo kërkon mbret, dhe mbret nuk bëhesh duke pasur gjithçka, por duke ditur çfarë të mbash.